Se Tragjikomike. Mos me dasht me hi shumë ka pjesa politike, po me të vërtetë s'është punu as pak ka pjesa sportive në këto 25-6 vjet e fundit. Tash mos të them është merr, s'është merr, janë tjerë që e vlerësojnë edhe e kemi pa të gjithë se sa është investu në sportin e Kosovës, në palestra, e në fusha sportive, këtë në gjitha, mirë po me të vërtetë në qëtë pikë, po mënaj është absurde me në ndodhë diçka e tillë. Se si shtet me ndodhë një aktivitet sportiv, mos mu realizu, se për shembull këtu s'është tash pyetje veç basketbolli, nuk e di është handbolli, për shembull. Krejt janë, krejt janë. Handbolli, volejbolli. Po, do të thonë janë krejt përfshime. Futsolli besa. Që luan palestër ti s'ki gjasa më. Po, këto janë krejt komplet. Krejt pauzë. Plus kësaj, do të thonë janë të pamundshme edhe stërvitjet. Po. Shtë ja kësaj tash të me gjithë klubet. Po, në sallat shkollës mesme. Po. Edhe ato sallat e shkollave të mesme, fatkeqësisht e dim çfarë janë, që s'pesoj kritera as për nxënësat e shkollave që i kanë ata se le më për lojtar.